Tema të tjera e kemi futur dhe kolegët tonë që të bëjnë. E dini se tashmë kemi një rubrik në 21 gradë që vjen çdo mesjavë, kur i në këtë eksperimentin që kemi quajtur Switch 21, i sfidojmë kolegët tanë që të dalin nga përditshmëria, të bëjnë ndonjë punë tjetër, të prezantojnë emisionet natyrave të tjera. Kanë qenë interesante vërtet ato që kemi pa deri më tash. Këtë mërkurë radha është për emisionin më të shikuar në vend tash e sa vite, 2-1. Emisioni sportiv i Radio Televizionit 21 që vjen për juve çdo të diel me analizat sportive, me figurat sportive të vendit dhe jashtë. Dhe atë rol të kolegëve të nga redaksia sportit, këtë mërkur e merë kolegja jonë Qëndresa Kadrio, e cila është autore e programit pasdites Bonbon, me cilën shoqëroheni çdo ditë nga hëna të rritë të premten. Nga se asnjëherë nuk e kam parë vetën të prezentoj një emision sportiv, nga se unë edhe sporti jemi shumë larg nga tjetri, por gjithsesi besoj se edhe ndihma që do e marr nga arti këtë rast, kjo emision do të jetë akoma më i lehtë, nuk do të jetë edhe aq sfidues. Dhe të më thonë një lajme të shkurtat, cilat s'kom dëshim që kemi më mirë me, si zhë dhe të kam e. E shojnë? A, oke, okay, ndëgjëm, a me thona i përshëndit, jo na heq, arti? Në shkua për sportin, radio televizionin e stenia, dhe ose shikus në dërru, shikus në dërru, shkua për sportin, radio televizionin e stenia, këto e në dërru. Oke. Regjia, jemi gati? Atëherë. Përshëndetje për të gjithë shikues të Radio Televizionit 21. Jeni me emisionin sportiv 2-1, ku si çdo ditë tjetër, edhe këtë ditë do t'ju sjellim informacionet më të reja sa i përket botës së sportit. Po e fillojmë me një informacion që ka të bëjë me Kylian Mbappé, i cili nuk do të stërvitet më me ekipin e parë të Parisit, kur ata të stërvitën ditën e hënë për fillimin e sezonit të League One. Mbappé ka qenë në një kontratë me PSG në mes të dëshirës për t'ju bashkuar Real Madridit, ndërkaq golashnuesi më i mirë i të gjitha kohrave francezi, po refuzon të nënshkruaj vazhdimin e një viti të kontratës së tij, e cila përfundon, kërkoj ndjes, verën e ardhshme. Prandaj, PSG-ja dëshiron të shes sulmuesin francez tani dhe të siguroj një tarif transferimi në vend që ta lër atë të shkoj për asgjë. Si rezultat, Mbappé u la jashtë skuadrës së PSG-s për udhtimin e tyre parasezonal në Azi. Arsenali fiton Superligën e Anglisë. Arsenali është fituar si Superkupës së Anglisë, ose ndryshe si qenjet edhe si Community Shield, pasi un posht pas penaltive 4-1 Manchester City. Koha e rregullt prej 90 minutave përfundoi me rezultat të barabartë 1-1. Pas një pjese të parë të qetë me Kai Havertz, që shpërdori dy rastet e mira të shënimit për Arsenalin, pjesa e dytë prodhoi më shumë raste dhe momente dramatike në fund. Cole Palmer, 21 vjeçar që hyri në vend të Haaland për City, u bë protagonist në minutën e 77, që shënoi për 1-0. Palmer mori topin nga e djathta në të majtën e tij, lëshoi një gjuajtje fantastike dhe kështon poshti portierin e Arsenalit. Vazhdojmë me informacionin e radhës, ku në ndeshja kualifikuese e Ligës së Kampionëve ndërmjet AEK-ut të Atinës dhe Dinamos së Zagrebit të martën, u shty pas një tifoz futbolli u therr me thik për vdekje në një përleshje. Policia greke konfirmoi në një deklaratë se një person u therr me thik për vdekje dhe 8 të tjerë u plagosën gjatë një përleshjeje brutale në mes të tifozëve në këtë rast të AEK-ut dhe Dinamos në Nea Filadelfia, në periferi të Atinës të hënën vonë, shkruan policia. Policia gjithsej arrestoi 98 persona të përfshirë në shirin gjatë i cili ndodhi domethënë gjatë natës. Rruga drejt Kupës së futbollit 2027 në basketbol, Kosova në vazon e dytë. Rruga drejt FIBA-s Kupës së Botës 2027 do të fillojë nga raundi i parë i para kualifikimeve evropiane.
Shorti do të hidhet në mëhnit të Gjermanisë të martën me 8 gusht dhe do të transmitohet drejt për së drejti në kanalin e FIBA-s në YouTube, duke filluar kështu nga ora 11. Në raundin e parë do të jenë pjesëmarrëse gjithsej 10 shtete, të cilat do të ndahen në 3 grupe. Grupi A do të përmbajë 4 ekipe, ndërsa grupet B dhe C do të përfshijnë nga 3 kombëtare. Kombëtarët do të luajnë njëra me tjetrën dhe në grupin e tyre në shtëpi dhe jashtë. Okay. Se mi keni gjithë që tu krejt një ka një. A e thash na i gabim? Pak e këmbu jam. A zbëm vish dy lojme gzema? O shumë trona atir me vish hur këmu bu. O, jo, s'pe kom problem qatë pjesën e parë. Musë të më këshërni. O, këzë mos gjirov non-stop brez.